السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نفان ريم أتى ما ريم بتين ديم ذفال فكيم صلوات الله سلامة بعمر صلى الله عليه وسلم ندرجه. كوش أذرى رمضان رمضان بروي. كوش أذرن اللهن أذولي من ذا الله تبجدن. سن رمضان أشتو أذياش رمضان. نيرز الشبشر برشكاك تشينتري سمويت. Dhe mëshirës që Allahu e manifeston me të madhen këtë muj, bëhen më të devotshëm. Falin namazin, janë të rregullt në xhamia, lexojnë Kur'an, bëjnë dhikr, japin sadaka, përveç agjërimit dhe teravis, do të bëjnë një grumbull të veprave të mira të cilat ndoshta nuk i bëjnë jashtë Ramazanit. Dhe këtyre u japim një këshill nga thellësia e zemrës dhe me dashamirësinë më të madhe. Qëllimi është që do të na t'jemi të mirë si në Ramazan edhe jashtë Ramazanit. Se ai Allah që është i pranishëm në Ramazan, është i pranishëm edhe jashtë Ramazanit. Andaj si ka mundësi edhe çfarë logjike përdor ky njeri që në Ramazan bëhet më i devotshëm e jashtë Ramazan i kthehet avazeve të vjetra. Për këtë shkak ta lidhim me një tregim nga biografia e parë e Islamit, nga historia e fillimit të Islamit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lindi, punoj, jetoj dhe jetë momenti me vdek. Dhe kur vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Omer ibn Khattabi radiallahu anhu, që e donte shumë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, madje edhe më shumë se vetjen e vet, u mërzit, u pikllua shumë, edhe nuk ishte i gatshëm ta pranon këtë lajm. Tha, kush thotë që ka vdek Muhamedi, dijeni se unë e mbys atë njeri. Dhe kështu në xhami, muslimanët ishin mbledhur të mërzitun, të pikluar, nga dhimbja e madhe që ndjenin për vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai i qortonte ato dhe u kërcnoi aty në këtë formë. Derisa erdhi Ebu Bekri radhiyallahu anhu, plak i urt, edhe kur hyri Ebu Bekri në xhami, zbriti nga mimberi Omeri radhiyallahu anhu, hypi në mimber Ebu Bekri radhiyallahu anhu dhe tha: "O njerëz, kush ka adhuruar Muhammedin, Muhammedi ka vdekur. Kush adhuron Allahun, Allahu është i gjallë kur nuk vdes." Urtësi gjigante, madhështore për këtij burri të urtë plak, i cili ishte shoqëruesi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht. Dhe kjo është e vërteta. Islami nuk lidhet për njerëz, as për vende, as për kohra. Islami është fe, të cilën ja solli Allahu xhelal Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që t'ia kumton mbar njerëzimit deri ditën e gjykimit. Andaj, nëse je musliman Ramazan, bëhu musliman edhe pas Ramazanit. Nëse je musliman Qabe, bëhu musliman edhe jashtë Qabës. Nëse je musliman kur je afër Hoxhës, bëhu musliman kur je edhe larg Hoxhës. Kështu është Islami. Të mëson që ti je i edukuar në besim, në frikë respekt ndaj Allahut, në vedije se Allahut në mbikëqyr, në dëshirë për të fituar kënaqësinë e Allahut, me shpresë në mëshirën e Allahut, me dëshirë të jesh i dobishëm për rrethin ku ti jeton, të kontribuosh pozitivisht për ndërtimin e shoqërisë tonë e kështu me radhë. Këtë formë besimtari kontribon që të jetë i tillë ose i devotshëm vazhdimisht edhe jashtë Ramazanit. Andaj kush e adhuroi Ramazanin, Ramazani përfundoi. Kush adhuron Allahun, Allahu është i gjallë përgjithmonë, mirësitë e tij na i sjell vazhdimisht dhe nevoja jonë për të është e vazhdueshme. Andaj prej argumenteve se kemi fituar nga Ramazani dhe kemi ndryshuar është që të vazhdojmë jashtë Ramazanit ashtu sikur se kemi qenë Ramazan. Allahu na bofte këtill. Zoti ju shpëlbej. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh.